I dërguari i posaçëm amerikan për Ballkanin Perëndimor ndodhet në Prishtinë sot, teksa është takuar fillimisht me presidentin Vjosa Osmani dhe tashmë edhe me kryeministrin Albin Kurti. Për detajet se çfarë mund të kenë biseduar në këto takim të orëve të vona të kësaj mbrëmje, ne do të lidhemi tani me gazetarin ton në Prishtinë, Tomor Avdia. Tomor, të përshëndes. Përshëndetje. A u mor vesh diçka për te deklaratave se çfarë është biseduar në fakt në këtë takim dhe çfarë mund të konsiderojmë të re? Po, sigurisht të ndim sekretari amerikan i shtetit ka nisur sot vizitën e tij dyditshme në vendin tonë. Ai fillimisht është takuar në presidencë me presidentin Vjosa Osmani, kur për afro 1 orë e 10 minuta kanë diskutuar çështjet e bashkëpunimit të brendshëm, ato të bashkëpunimit rajonal dhe ato që kanë dhënë fushën e sigurisë. Sipas një informacioni që ka dalë nga presidenca, duket që bashkëpunimi dhe një koordinim, një strategji të përbashkët mes dy vendeve ka qenë edhe kërkesa e presidentes Vjosa Osmani, drejtuar ndim sekretarit amerikan të shtetit zotit Kazanov. Çështje tjetër që është kërkuar nga presidentja ka qenë edhe antarësimi sa më shpejt i vendit tonë në NATO, çfarë është një kërkesë imediate për hapat e tjerë të në fushën e sigurisë, është thënë gjatë këtij takimi. Pas këtij takimi, ndim sekretari amerikan i shtetit për 1 orë 30 minuta ka qëndruar në katën e tretë të zyrës së kryeministit Albin Kurti. Gjatë i takimi edhe një publikimi pak sekonda më herët i një komunikatet e qeverisë së Republikës së Kosovës, duke që takimi ka qenë i thellë dhe diskutimet janë përfshirë në disa fusha, duke atë të sigurisë, ekonomisë, bashkëpunimit dhe dialogu. Sipas informacionit që ka rritur te siguria 2CNN, gjatë i takimi, kryeministri Albin Kurti ka theksuar se qeveria e tij do të jetë konstruktive në dialogun i cili ka vazhduar dhe është ka kërkuar nga ndim sekretari amerikan i shtetit që kriteret e tij të zbatojnë duke përfshirë këtu marrëveshja bazike e Brukselit dhe aneksi i orit, ajo janë kritere. Po ashtu kryeministri i ka premtuar ndim sekretarit amerikan të shtetit sot të jetë konstruktiv në dialog dhe në procesin në përmbush në zbatimin e plot të dialogu dhe asaj çfarë kërkohet nga dy marrëveshjet e arritura. Po ashtu në këtë takim në mes të Kurtit dhe ndim sekretarit amerikan Kazanov është diskutuar edhe bashkëpunimi rajonal dhe në fushën e sigurisë, duke përfshirë këtu edhe procesin e Berlinit i cili pritet të fillojë javën e ardhshme, ku kryeministri Kurti ka kërkuar që të zbatohet një marrëveshje në mes të Kosovës dhe Bosnjës sa i përket edhe lëvizjes së lirë të këtyre të dy palë qytetarëve, për arsye se Bosnia nuk ka zbatuar deri tani marrëveshjen e Berlinit. Mirë, Tomor, të falenderoj për të gjitha informacionet e fundit që na përcolle.